Besimtarët ortodoks kujtojnë Zakeun, një nga personazhet ungjillor që na përcjell mesazhin se besimi në Zotin Jezu është sakrificë, pendim, vendosmëri dhe gëzim. Fuqia e besimit dhe hiri i Perëndis janë transformues të qenjes njerëzore. Kjo i ndodh dhe Zakeut. Ai tregoi se mëkati dhe abuzimi nuk mund të mbajnë në sundimin e tyre njeriu, kur ai ka besim te Perëndia. Pjesa e ungjillit që lexohet sot në kishat ortodokse është revolucionare. Takimi i vërtet i njeriu me Zotin është transformues për jetën e njeriu. Ky transformim ndodh nëpërmjet hirit shpëtimtar të Perëndis dhe të dëgjojnë lajmin e gëzuar të ungjillit që thot: "Sot në këtë shtëpi ka hyrë shpëtimi." Biri i njeriu erdhi të kërkojë dhe të shpëtojë atë që kishte humbur. Në këtë frazë të shkëputur nga pjesa e ungjillit të sotëm, përmblidhet e gjithë esenca e jetës, e veprës dhe e sakrificës të Zotit, Perëndis dhe shpëtimtarit Jezu Krisht. Kjo frazë tregon qartë se Perëndia është i gatshëm, madje është ai që merr iniciativën që të shpëtojë gjithsecilin prej nesh.